Mirë se erdhët edhe në një emision Vala Mala Show. Jo po, prall me të panë në Vala Mala Show. E të rriva, rinje, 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 këta, i kisa më së mprek, ja, ja, dhe shune për të preki, pa ti më së mprek. Konga që fillove vitin 2012, a jeti, kush është a jeti? A jeti është Gjallimiqës Begjetis. Fa gazete? Ku, në erotik, Vala, një mdojlë, nojnë ojnë, ajnës, ajnës, puh! A një dhe masi pas kënë zonë mirë bolë me sërsho? Jo, jo, për ashtë të spëtëm, a më kam zonë mu, unë e kam zonë. Din shku për shkon për akullore, tha mamore, tha se ka në Kosovë, sa dush, tha shjo vala lypa, për kërka nuk gjeta, tha për me spaq akullore, tha ka banane. Tak, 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 Cristiano Ronaldo's fryqirat. Albini s'ko faj se për rrëpë përshe për ma shka për bënë, ta hashtimi s'përshe se vizë drejtë. Hashtimi kur për hendë s'përshe, hashtimi përshe vizë kur për i delë, a këtani për mundat me avit kom, pa amomir vërë. Pas që si në Kosovë nuk përshe do sena që jenë të ndollë të. Shqyqyre dhe ti që si në Macedoni, e s'përshe do sena që jenë të ndollë atje. Shqyqyre që si në të dytë në Shqipni, me pas se shka ka bëhet atje. Shkojnë zyre tja kupit tja qaj me me gjas kofen. Kus është kë? Labi? Labi, a e më bërë shpat, jetë e honë gratë labit. I thash bolë shpat që thash bolë u bo, thash se...